Yje të mëngjesit të mirëkthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Tani do flasim me një vajzë të re. Sipas zërave dhe gojëve të ligës, është një nga shkrimtarët më simpatike që do kemi në qarqet tona letrare. Ajo është një vajzë e re, vetëm 19 vjeçare, por që ka guximin që të na vijë me librin e saj të parë, se mos jesh ai piktori që doli te Rudina, ose ke shkruar vetë librin. E kam shkruar vetë. Jessica Maçi do na tregoj vetëm gjithçka që për të na thënë, thuaj afër mikrofonit. Okej, në rregull. Të paktën të duken syt, është vërtet kjo që je nga shkrimtarët me syt më të bukur në qarkullim? Shifi pak te kamera, kjo është kamera jote këtu. Faleminderit. Si jeti? Mirë. Gruaja e hekur të Jessica Maçi, te tregojmë pa kamerës. Po, mirë do ishte. Okej. Po e shef kamera. Nuk qen ka dhe shtrenjtë, se po shoh çmimin këtu. Dakor, na thuaj pak ç'është kjo gruaja e hekur? Ajo është një grua, cila është një grua. Po. Mendova se ishte burr. Jo, e hekur. Është e fortë, është një grua e cila ja del gjithmonë mban. Okej. Okay, është një grua e cila propoz gjithë vështirësive, ajo thotë se do ja dal dhe ja del. Dhe ja del, është po. Supermarket biznesi ajo te e cila ja del, krijimi jo, familjes apo çfarë? Jo, është në bazë të karrierës. Okay. Është një grua e cila ka një karrierë të suksesshme si avokate. Fati e përplas në një rrugë shumë të vështirë për ta përballuar, ajo abuzohet, abuzohet seksualisht madje. Okej. Okay. Po, vazhdon të bëjt disa rehabilitime, por që në fund të ndoj lakështu në suspans për ta vazhduar. Qartë, sigurisht, spoiler alert quhet në gjuhën e kinematografisë kjo, pse bërë një libër? As vetë nuk e di këtë, ajo ka nisur si, një mendim i momentit. Unë shkruaja gjatë gjithë kohës, kur kam qenë dhe e vogël, është një akumulimi gjithë fantazisë time gjatë gjithë kohës. është një situatë të gjitha imaginuar. Nuk është e bazuar diku në një histori të vërtetë, kjo e bën akoma dhe më të vështirë se nuk është e bazosh në diçka konkrete, ti e krijon gjatë gjithë kohës. Sigurisht. Nuk e kam ditur kur fundin, as mesin e librit, kam ditur vetëm fillimin e librit, e nisa. Dhe gjatë gjithë kohës arrija të imagjinoja një sken pasardhëse, dhe kështu me radhë. Si mund të evoluonte karakteri? Po, po. Dhe mund të them që është një libër i cili nuk ka nisur si një libër, ka nisur thjesht si një ide, si një ëndër. Edhe në parathënies thuhet shumë mirë që shpresoj mos mbetet një ëndër në sirtar. Dhe nuk mbeti atje. Okej. Fal Zotit. Ja dole, pra. Po, kur ja dole. Kjo është kopja e parë e botuar? Po, po, kjo është kopja e parë, nesër botohen të tjerat. Okej. Okay. Nëse do të gjitha pikat e shitjes po nuk besoj sepse ose në ato ku ka lidhje shtëpia botuese normalisht. Po, po besoj se kanë bërë shumë pak kopje sepse mendova fillimisht ta shoh me promovimin e librit. Okej. Okay. Kështu do shoh dhe se sa mund të arritë lexuesi. Mund të jetë si një testim, si një provë për mua. Si ka emrin në personazhi Kela? Kela, po. Kela. Po. Shkruajmë Kela nga gjetë këtë emër. Mendoj se në fillimisht e nisa nga e keqa shindo. Mora pjesën Kesha dhe krijova emrin Kela. Ah, dhe Leila, siç do thosh, dhe Elvana gjata. Leila, Leila, ndërkohë, siç kemi sa mesazhe të çuditshme, priti respektojmë, nuk mërzitesh nëse respektojmë disa nga shikuesit tanë të drejtë për drejtë dhe xhaketa ime bulgarini që rrin ka kështu çuditshëm nga ulja. Mësuesit, psikologët, policia, prokurorët, familjarët, opinionit të tërë në kavaj e kudo janë munduar ta fshehin ngjarjen dhe kjo duket nga telefonatat dhe komentet. Shoqëria degeneron në rrënjë e kot të tentojë të vishet vetëm shtetit apo qeverisë. Po flasim për një tjetër vajzë dhunuar, është vajza në kavaj që është dhunuar nga disa djem dhe moshatarë të saj. Ndërkohë ka dhe mesazhe për çështjen ti edhe studente dhe ke edhe një libër për një vajzë dhunuar, kështu që je në të dyja temat e ditës, si mund ta paguajë shoqëria për 140.000 studentët, nevojat e tjera nuk ka popull shqiptar, pse nuk e pranojnë pedagogët dhe tingull? Mos u bëni populist se njerëzit si kaloni për budallin, kështu PD bëhet më e pabesueshme. Nëse një tjetër na thotë un kam dëshirë të mësoj të bie violinës, por nuk ja thek fare si i bëhet, është i detyruar shteti të mësoj patjetër edhe sikur kjo të vazhdojë me vite? Nuk i dihet. Shkollimi i lartë është e drejtë kushtetuese, por jo detyrim që duhet plotësuar me domosdoshmë nga shteti shoqëria, por vetëm kush ka aftësi talent dhe sipas nevojave që kanë këta të fundit. Do të ti përgjigjesh këtij mesazhi vetëm me faktin që një i verbër duhet paguante 1 milion e gjysmë lekë për masterin, kështu që. Letja kursim vetes këto pallavra. Dhe dakord, ka dhe sigurisht sulme pastaj për Fabian Topollaj për thuaj që kishin pak më herët. Në fakt, ndërsa tani kemi një vajzë që nuk keni përse e kritikoni, gjithçka që për ta thënë sa më afër të mikrofonit, sepse okay. Ndikin njerëzit nga një radio 105.7, po flasin për librin më të rinë treg. Jessica Maçi, që ti studion për shkenca politike. Politike e di, nuk jam aq i papërgatitur sa duhem shkenca politike, pse? Do të bësh dhe ti një politikane në të ardhmen? Po, ka shumë një ëndër e imja, jo vetëm për politikën. Ti paske bazuar jetën te ëndrat. Po, me sojtë të ëndra synime qëllim. Me siguri që nga ato vajzat që ka suportuar shumë familje. Pa fond, besoj se ajo është elsi kryesor, familja. Zakonisht vajzat pa suport nuk flasin shumë për ëndra.
Unë besoj se kam pasur privilegjin të jem e rritur në një familje, të jem edukuar në një familje të mirë, dhe faktisht ata më kanë suportuar për librin që nismën e ti, dhe absolutisht dhe botimi ti, është sponsorizuar nga IMAT. Okej, okay. Babi pas ka vuajtur ta. Si i the, babi, e kemi bërë me atë blogerën këtë pytje, Sara Berishën, po. Të gjithë vajzat që lastohen shumë nga babi, e sigur që kanë paktën dy pseudonime për babin. Unë kam vetëm një, babi. Ha? Babi, nuk e thresh që puqi... Jo, qar, qar, babi. Si e thresh të piqu. Po, tjatrin, po se kështë e me Petrit, me sigurit, nështë i gjithë tjilë. Kush duhet të lexojë këtë libër? Për lexues? Po, kush duhet të lexojë? Kush duhet të lexojë? Unë mendoj se... Target grupi ju cili është? Kujt po i flisi kur e shkruaj? Shumë pyetje mirë kjo. Besoj se ky libër ka goditur për do godas për këtë arsye, do shpresoj të godas, për këtë arsye që është aty mund ta gjesh veten edhe ti, mund ta gjesh veten edhe unë, edhe dikush tjetër, një fëmijë. Kam folur për botën e fëmijëve, kam folur për femrën, por kam folur edhe për sakrificat e prindërve. Kam folur gjithashtu edhe për krahin e motrës. E familjes vllajt, domethënë janë gjithë të grumbulluar aty. Kan folur edhe për një dështim, por që përsëri u ringrit ky person dhe e provoi përsëri dhe ja doli. Okay. Po, këtu është një libër që ka mesazhe të forta, pothuajse çdo paragraf i tij përcjell nga një mesazh të fortë mbi jetën. Po pse të duhet ty të bëj një libër që do të përcjellte mesazhe të forta? Kishe nevojë të flisje shoqërisë tënde? Po, më shumë kisha nevojë të flisje vetes, do të thoja se doja dalësh. Okej. Okay. Dhe kjo është një mënyrë mirë për ta lexuar më pas librin tim dhe të them, shikoj nga dole. Po ta parë nga jashtë. Po, më pëlqen kjo gjë. Është një autoterapi që ke bërë me këtë libër. Është vërtet. Po sa mirë. Ndërkohë, quhet gruaja e hekur dhe unë ngatrova se mendova mos ishte duke qenë se ti studion për shkenca politike, dhe gruaja e hekur është personi politik më i famshëm të gjitha kohërave dhe gruaja e parë që ka shkëlqyer politikisht domos në një Angli konservatore llatarisht siç ishte Margaret Thatcher. Ta soka. E ke përdorur pak, ke dashur ti bësh një homazh asaj apo ishte rastësi? Jo, kjo është një rastësi, është. Apo çdo grua është e hekur pak kur. Po, unë mendoj se çdo grua ka potencialin, thjesht duhet të ketë guximin për të thënë që po mund t'ia dalë dhe mund t'ia dalë me të vërtetë. Mendoj se forca e gruas dhe është e miksuar me bështinë e saj, që është krijon një kompleks shumë të mirë për ta vazhduar atë. Çfarë mosh ka personazhi yt? Personazhi është diku tek 30-32. Evolon ndërkohë apo është periudhë e shkurtër ajo që tregon në libër? Nuk është shumë gjatë si periudhë, 2-3 vjetare, por që besoj se evolon më shumë në eksperiencë sa në moshën e saj. Po i dashuri i dashmi i zemrës është në libër apo jo? Po, është në libër. E ka dhe Kejla jote një të dashur. E ka, në fakt e fiton gjatë rrugës. Okej. E kishte humbur dikur dhe e rigjen përsërisht, një rastësi e fatit kjo. Është një histori dashurie on the going, okay. Është një histori dashurie. Aty ka gjithçka, të mund të gjesh pak nga gjitha. Dakor, dakor. Ndërkohë ti a them fjalën e fundit të librit apo jo? Unë po, fjalia e fundit. Kam qejf të ti shoh si siç thon për shokun e verë këto gjëra, faqen e parë diku nga mesi dhe faqen e fundit. Kejla kishte ikur përgjithmonë, por pas ta bënte këtë kishte lënë një pjesë të saj aty etj etj dhe thot më kujtoni si gruaja e hekurt. Po. Okej. Okay, familja jote e kanë lexuar librin? Po, patjetër. Madje. Kush qau i pari, mami apo babi? Motra. Motra qau e para. Si qau? Qau më shumë e fundin, sepse ideja ime është krijoja një titull që në fund ta bënte lexuesin, po. Ke ndikur një logjik kinematografike, domethënë. Po pak a shumë është kronologjike, do thoja. Ngjarjet janë të lidhura shumë me njëra tjetrën. Okej. Okay, janë në koherencë me njëra tjetrën. Pedagogët e tu e kanë parë librin? Jo, ende nuk e kanë parë. Ende jo? Dakor, kur ta shohin do na japësh review-n e tyre. Ndërkohë në pika të shitjes vetëm të ditës, të shtëpisë botuese. Po, shtëpisë e ditës. Dakor, kërkoni çuna dhe goca librin e Jessica Machit, quhet Gruaja e hekurt, edhe është një gocë të 30-tat, juriste ishte. Po, avokat. Avokate. E ka bërë ajo juridikun, urojmë që mos ketë pasur këto probleme që kanë studentët aktualë të jenë në grevë. Okej, okay, bashkan gjithë dhe solidarizohem. Je mbështetje e grevës. E kuptoj dhe ndërkohë pas ke shkuar dhe librin. Më pëlqen kjo gjë. Ja pra, një përdorim i frytshëm i kohës. Miq të dashur, ishte me mua Jessica Machi, shkrimtare e re dhe studente e shkencave politike. Faleminderit që erdhe. Faleminderit. Dhe suksese. Ndërkohë ne miq të dashur do rikthehemi pas një shkëputje të vogël publicitare. Kemi një tjetër femër shumë interesante për të treguar, po pas pak, jo të gjitha për një herë.